polici gjyqësore për të ndihmuar dhe organin akuzës për të zbardhur të ngjarje. Jo, çfarë pretenduan ata, dakor? Pretenduan që i kanë dhënë deklarimet që kanë dhënë atë për momentin me vendin prokurorit rrethit janë sekret hetimor dhe nuk dhanë sqarime me detaje. Lidhur me atë do t'i ngeli hetimit kjo situatë. Zoti Çifti, a ka bashkëpunuar Mikail Zori me autoritetet shqiptare për dhënë shpjegime? Nuk jam di. Nuk kërkojmë detaje të dëshmisë, por a ka bashkëpunuar me autoritetet shqiptare? Atëherë nuk jam në dieni të këtij fakti. Vini avokat. Se unë jam avokati i caktuar nga gjykata në momentin e parë. Ai sqarimet i ka dhënë, sqarimet, deklarimet e tij janë sekrete hetimore dhe në këtë moment unë nuk mund të them asnjë gjë. Thjesht unë kam kërkuar që ndaj i mbrojtë për me ka qenë është konfliktuar, ka debatuar me dy punojësit që kanë qenë roje, ka përdorë një spray me spec djegë, siç e përdorë ai në gjuhën e tij, dhe sepse është ndjerë i dhunuar për momentin, kjo ka qenë ngjarja. Edhe këtë për këtë kanë akuzuar në bazën 137 paragrafi 5, kundërshtimi punojësve që kërkojnë një funksion publik. Kjo është. A ka patur avokat përfaqësues 114 për hapjen e sekretit dhe në informatë. Ne konsiston kjo akuzë. Ato nuk nga bërë qartë në prokuria, sepse ata ne kërkuam që të njifeshim me materialet, njifeshim me situatën konkrete, se ku e bazon prokuria, por prokuria i bie shkurt dhe thotë që ne me akuzën tonë kemi të bazuar në prova. Klienti im nuk i pranoj akuzat, tha unë kërkoj një masë sigurimi më të butë, sepse masa me arrestë në burg nuk është masa e përshtatshme. Një pyetje të fundit avokata, ka patur... Ka deklaruar se është kontaktuar nga gjetërës? Jo, nuk ka deklaruar të gjë, nuk jam gjeni të fakti. A ka patur përfaqësues të ambasadës ruse të cilët kanë marrë kontakt me juva apo me përfaqësues të gjykatës dhe prokurorisë për të mësuar për fatin e shtetasve rus? Jo, askush deri në këtë moment që flasim nuk më ka kontaktuar as nga ambasada ruse, as nga ukrainase për të pyetur për fatin e të mbrojtur për me Mikail Zorin.